ka nota të larta optimizmi, por jo eufori në kampin shqiptar përballë sfidës së madhe kundër Armenisë. Takimi kyç për ecurinë e kuqezinjve, I cili do të zhvillohet të dielën në Elbasan Arena, pritet të ketë një mbështetje të jashtëzakonshme nga tifozët. Por Debiazi, si një strateg I njohur I futbollit ndërkombëtar, nuk dha detaje mbi skemën, rreshtimin apo manovrat mbrojtëse dhe sulmuese të kuqezinjve. Unë besoj se ne do të bëjmë një ndeshje taktikisht perfekte, në mënyrë që mos I lëmë hapësirë armenëve, pasi ata kanë kualitete të larta në kundërsul. Janë një skuadër e aftë që mund të vënë këdo në vështirësi, ndaj ne duhet të marrim masat. Ai do një skuadër të etur për fitore, dhe ka bindje se Shqipëria I ka të gjitha mundësit për të marrë rezultatin e dëshiruar. I pyetur për mungesën e lojtarit armen më kërçian, Debiazi tha se kjo nuk I favorizon kuqezinjtë, pasi përsëri në fush do të jenë 11 armen kundër 11 shqiptarve. Ai kërkon përqendrim maksimal dhe disiplinë taktike nga skuadra. Nga ana tjetër, kapiteni Lorik Cana tha se ekipi do të bëjë maksimumin për të gëzuar kuqezinjtë anemban botës. Normal duke I pasur kundërshtar I kemi vëzhguar e kemi analizuar duke e filluar me ndeshjen e parë në Danimark kur ka qenë e përsi dhe janë mundur vetëm në fund në ndeshjen me Serbin ku kanë merituar edhe ta fitojnë ndeshjen sepse ishin duke u dhëhequr kanë pas mundësi me bot 2-0 me penalti me sa më kujtohet dhe janë barazuar në fund të ndeshjes dhe ndeshjen me Portugalin kur në asnjë mënyrë nuk e kanë bën një ndeshje mund të them më pak mirë se tonën që kemi bën Portugali, sepse kanë mbrojtur mirë, kanë pasur edhe mundësi shënimi. Dhe është desh një gol I Ronaldos për ta zgjedhur ndeshjen. Kështu që është një skuadër që nuk është shumë larg nga ne, do të thonë jemi pak a shumë në nivele të afërta. Dhe kjo më bën që të jemi shumë të kujdesshëm dhe të përgatitemi në mënyrë më të mirë sepse na pret një ndeshje vështirë, ka qenë një ndeshje vështirë për gjitha skuadrat tjera të grupit që janë skuadra të mëdha dhe nuk ka arsye pse mos jetë e tillë për Shqipërinë.